Shiroka po frekuentohet edhe gjatë stinës së dimrit. Këtë zonë vazhdojnë ta vizitojnë shumë turistë, madje edhe nga Australia dhe Amerika e Largët, të cilët shprehen të manitur nga ajo çfarë kanë gjetur në këtë vend. America, USA. Po vi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka disa orë që kam bërritur në Shqipëri dhe erdha direkt në Shkodër. Më pëlqen ky vend, lumi, liçeni, malet I keni shumë të bukura, natyrë e mirë në Shkodër. Si herë e parë po pëlqen çdo gjë. Do të vizitoj edhe vendet e tjera. I'm from Australia. Kam ardhur nga Australia. Është për mua hera e parë që vizitoj Shqipërinë. Mendoj se tregjet janë shumë interesante. Të gjithë janë shumë miqësor dhe do të shkojmë të shohim disa vende të tjera, pasi të vizitojmë liçenin dhe Shirokën. Ndërkohë edhe qytetarët shkodrane zgjedhin Shirokën për shëtitje edhe për të kaluar kohë pranë liçenit. Shiroka bukur, bukur. Po ka dalë shëtitje, 2 plec, pensionista. A kupton? Po dolem me pipë kafe. Shpesh vim. Kjo është mia e herë. E vendosur buz liçenit të Shkodrës dhe në rrëz të malit Taraboshit, Shiroka ofron një peizazh mahnitës që tërheq turistë, vendas dhe të huaj.